Zona e kthimit, shenjat që tregojnë se mrekullia jote po vjen tani. Përshëndetje i dashur shpirt i zgjuar që po më dëgjon tani. Nëse ke ndier një qetësi të çuditshme kohët e fundit, një pauzë në jetën tënde ku asgjë nuk lëviz, por gjithçka ndihet sikur po mblidhet, atëherë ti tashmë je brenda diçkaje të madhe. Kjo quhet snap zone. Në shqip mund ta quajmë zona e kthimit, momenti magjik pak para se universi të klikojë dhe të jap atë që ke pritur me zemër. Është si stuhia që qetësohet plotësisht para se të shpërthejë ylberi. Është si heshtja e thellë para se të këndojë zogu i parë në agim. Sot do të kalojmë bashkë në për çdo shenjë, çdo ndjesi, çdo mesazh, me kohë, me dashuri, me besim. Mbyll syt për një çast, merr frymë thellë dhe le të fillojmë. Ti je gati. Universi është gati. Mrekullia është gati. Para se të ndiqni këtë video, mos harroni të pëlqeni faqen tonë dhe të shpërndani videot miqve tuaj, është shumë e rëndësishme për ne për mirëmbajtjen dhe rritjen e faqes sonë. Le të fillojmë. Pika 1. Ndryshimi nuk është i rastësishëm, universi gjithmonë flet para se të veprojë. Le të fillojmë me të vërtetën më të madhe. Asgjë në jetën tënde nuk ndodh rastësisht. As suksesi i papritur, as fitimi i madh, as takimi me njeriun e duhur, as paraja që vjen nga askund, as shërimi që askush nuk e priste. Universi nuk të befason pa të përgatitur më parë. Ai është si një mik i vjetër që të tregon një sekret para se t'ia zbulojë botës. Ai të përshpërit të tërheq vëmendjen të jep shenja sepse dëshiron që ti ta presësh me zemër të hapur, jo me dyshim. Mendo pak, sa herë ke menduar pse po ndodh kjo tani? Dhe pastaj, pas disa muajsh ose vitesh, ke kuptuar se ajo pengesë, ajo humbje, ajo pritje, ishte hapi i nevojshëm për diçka shumë më të madhe? Kjo është mënyra e universit. Ai nuk të jep fundin e menjëhershëm, ai të jep fillimin e heshtur. Zona e kthimit është pikërisht ajo kohë kur pushon stuhia e vjetër, kur era bie, kur valët qetësohen dhe ti ndjen një presion të lehtë në gjoks, një diçka që të thotë, prit. Diçka e madhe po vjen. Mos u nxito. Ky përshpërim nuk vjen nga logjika. Logjika do të thotë, ku janë provat? Ku janë parat tani? Ku është ai person tani? Por zemra e di. Zemra ndjen erën e ndryshimit para se syri ta shohë. Dëgjoje atë. Mos e lufto. Mos e injoro. Lejoje të flasë. Sepse kur ti dëgjon me zemër, universi të dëgjon ty me shpejtësi të madhe. Ti nuk je duke pritur mrekullin, ti je duke u bërë pjesë e saj tashmë. Pika 2. Shenjat e rreshtimit, si ta dish që je në mes të magjisë. Tani le të shohim shenjat një nga një, ngadalë, që ti ndjesh me gjithë qenjen. Shenja e parë, numrat që përsëriten. 11, 11, 22, 22, 333, 424, 777, 888, 999. Ti hap syt në mes të natës dhe ora është 03:33. Ti shikon telefonin dhe është 11, ti shkon në dyqan dhe totali është 88 lekë. Këto nuk janë rastësi. Këto janë kodet e universit që të thonë, ti je në rreshtim. Ti je në frekuencën e duhur. Vazhdo kështu. Çdo herë që ishe thuaj në mendje, faleminderit. Unë e shoh. Unë e pranoj. Shenja e dytë, dëshira e papritur për pastrim. Papritmas dëshiron të hedhësh rrobat e vjetra, të pastrosh dollapët, të fshish mesazhet e vjetra, të bllokosh njerëz që nuk të shërbejnë më, të heqësh objekte që të mbajnë në të kaluarën. Kjo nuk është thjesht rrëmuj. Kjo është energjia jote që po bën vend për të renë. Universi nuk mund të sjellë suksesin e ri nëse shtëpia jote, fizike dhe emocionale, është plot me të vjetrën. Kur pastron ti thua, unë jam gati për më shumë. Unë meritoj më shumë. Shenja e tretë, ndjesia e pauzës sikur koha po zgjatet. Gjithçka duket sikur ka ngecur. Asgjë nuk lëviz. Projekti yt nuk përparon, takimet anulohen, përgjigjet vonohen. Por kjo pauzë nuk është ndëshkim.
është frymëmarrje hyjnore. Universi po të mbron nga diçka që nuk është për ty, po të rregullon rrugën, po të përgatit skenën. Në atë heshtje, mos u mërzit. Thuaj, kjo pauzë është përgatitje. Unë jam i sigurt. Shenja e 4, ëndrat e gjalla, të qarta, të paharrueshme. Ti zgjohesh me një ëndër ku po fluturon, ku po merr qelsin e një dere të madhe, ku po takon një version të vetes tënde që tashmë e ka arritur gjithçka. Këto nuk janë ëndra të rastësishme. Këto janë parashikime nga shpirti yt. Shkruaj me njëherë kur zgjohesh. Ato janë letra dashurie nga universi për ty. Pika 3. Nga shpresat e pranimit, sekreti i vërtet i zonës së kthimit. Shumë njerëz bllokohen këtu, ata shpresojnë, ata luten, ata presin me ankth. Por shpresa ka një energji të dobët. Ajo thot, ndoshta nëse kam fat, ndoshta një ditë. Pranimi thot, unë e di që po vjen. Unë e ndjej tashmë. Faleminderit. Në zona e kthimit, mos u kap pas dëshpërimit. Mos pyet kur. Mos llogarit ditët. Qëndron në qetësi. Qëndron në siguri. Qëndron në besim se ajo që ke kërkuar tashmë është në rrugë dhe ndoshta tashmë ka mbërritur në planin energjetik. Universi i përgjigjet qetësisë, jo shumës së dëshpërimit. Pika 4. Dorëzimi dhe besimi, lësho kontrollin dhe lejo mrekullin. Këtu vjen pjesa më e fuqishme, dorëzimi. Jo dorëzim si humbje, por dorëzim si besim i plot. Ti ke bërë punën tënde, ke vizualizuar, ke ndier, ke vepruar kur ke ndier thirrje. Tani, lësho. Thuaj, unë e lëshoj kontrollin. Unë i besoj procesit. Universi po punon për mua tani. Mrekullit nuk vijnë nga sforcimi, ato vijnë nga lehtësimi. Kur ti lëshon, energjia rrjedh si lumi që gjen shtratin e vet. Pika 5. Kohëzgjatja hyjnore, çdo gjë ndodh në momentin e përsosur. Nëse po e dëgjon këtë video sot, nuk është rastësi. Nuk ke hapur këtë video, kjo video të ka hapur ty. Ti je në zonën e pranimit. Ti je në zonën e kthimit. Suksesi yt, dashuria jote, shëndeti yt, bolloku yt nuk është larg. Ai është afër, më afër se sa mendja jote mund ta imagjinojë. Çdo gjë ndodh në kohën hyjnore, jo në kohën tënde. Dhe koha hyjnore është gjithmonë e përsosur. Përfundim dhe pohimi. Tani, merr frym thellë, vendos dorën në zemër dhe thuaj me zë të lartë ose në mendje ngadalë, e pranoj këtë. Jam gati tani. Mrekullia ime po vjen. Unë jam i rreshtuar. Unë jam i bekuar. Faleminderit, univers. Faleminderit. Përsërite këtë pohimi çdo ditë, sidomos kur ndjen pauzën, sidomos kur sheh numrat. Sidomos kur pastron. Ti nuk je duke pritur jetën tënde të re, ti po jeton fillimin e saj tashmë. Nëse kjo video të preku, le një e pranoj në komente dhe ndaje me dikë që ka nevojë ta dëgjojë. Unë të dua. Universi të do edhe më shumë. Zona e kthimit është e jotja. Mrekullia është e jotja. Tani, lejoje të vi. Faleminderit që ishe këtu. Deri herën tjetër, qëndro i bekuar.